Si zakonisht mbrëmjen e së mërkurës në ekranin e RTS Shkodra vjen emisioni Studio Sport me informacione, komente dhe analiza rreth të gjitha sporteve ku kryesisht fokusi kryesor është i përqendruar tek futbolli. Me praninë e zëvendës trajnerit të Vllaznisë Bashkim Livoreka, komentatorit të sportit Edmond Dibra si dhe drejtuesit të shoqatës së veteranëve të mundjes Dilaver Cufi u fol për fitoren e Vllaznisë me Kuksin, hapësirë që po krijohet elementi të ri si dhe prangëndeshjen e Erzeni Vllaznia për të cilë ka optimizëm për rezultat pozitiv. Mendoj se do t'i marim qetë me një qetësi shumë madhe, sportivitet madh dhe do të shkojmë për një fitore të radhës i cila edhe ne gjithë shkodranë po edhe shumë njërës qetë kanë qenë skeptik se këto djemë do t'i bëjnë 4 fitore radhës ose 5 fitore për 6 lojët e fundit. Kështu që nuk çdo gjë është e mundshme. Mirë po, do të shkojmë me kam tokë dhe do t'i marim lojat shtriras një nga një dhe me qetësi, që do të shkojmë për një fitore të radhës, jo se do të bëhet fitoria e pestë, por që do të duhet të vazhdojmë këtë ecuri pozitiv dhe kemi të tregojmë se jo rastësisht jemi në këtë Final Fourin e Ligës Shqipnisë. Dhe një barazim i mundshëm në transferet me Erzenin i pëlqyer Shqipëri? Shikon, në këto situata tash momentale edhe barazimi është i pranushëm, pasi që e dim se çdo ekip tash është në një situatë shumë të keqe. Gjatë këtij emisioni u komentuan edhe fitoret e ekipeve të Vllaznisë në basketbol për femra dhe meshkuj, fitoria e Vllaznisë në futboll për femra, barazimi i futsallës me Flamurtarin, dekurimet e veteranëve të sportit të mundjes, si dhe ditëlindja 77 e kryetrajnerit të boksit Zev Gjoni.